Kjo që po dëgjoni është Radio e Bardh, Mall. Atëherë një përshëndetje për të gjithë ato që na dëgjojnë nëpërmjet valve të radios, kudo që janë sonte, urojmë gjithëve një mbrëmje të mirë, shpresoj që dita e sotme të ketë kaluar mirë për të gjithë ata që janë duke na dëgjuar në këtë moment. Normalisht, si gjithmonë tradita e emisionit ton, është që para se të fillojmë emisionin edhe para se të bëjmë gati sa të bëjmë ditur temën, të cilën nuk e dinë unë vetë akoma, ju duhet të çoni tre zile në numrin e celularit që ju tani duhet ta dini, apo ta themi një herë. A ta themi dhe njerë numërën celularit? E themi 069-21-9-3-4-8-6 dhe 06-10 sa i bje 8 06-10 20 jo 20 06-8-5-6 6-10-2 6-6-2 dhe njerë 069-21-9-3-4-8-6 e thash nga dalë gjithë e kini shënu tani dhe 06-18-5-16-6-12-6-6-2. Nërkoj që unë bëj gati një këngë burit, ta heqim të që kemi në sfond. Mua më ka përqyë kote fundit shumë një këngë e Argentinës. Argentina e ka se disi kam bjemin, a se kam bjemin fare kjo. Argentina është ëngjë qajnë, është këngë e papame. Kam për tua mërzit jetën një akatra 5 net duke e majtë në sfond të emisioneve që bëjmë në darkë. Për gjithë ato që nuk e din, kjo emision është i drejt për drejt nga ora 10 e darkës edhe ritransmetohet të nesëmen nga ora 3 e gjysëm pas dite. Amir? E, erdi zilja e pare, e, dëgjojni! Ha? Mjafto tani, ja e kupta, mjafto, bravo! Tjetri, 3 zile për të filluar emisionin më pas, Amir, 3 zile të shpejta. E dyta është kjo. Ha? A o qakur naci, për nuk kjo është e hapër, jo pëse u mërzite. Ja dhe e treta. Nështë qoj, qoj një zile, për në besë jam duhe hapë. A mërburë se WhatsApp e keni se nuk hargjoni. Ta di unë që a thonë ato isha borë mjek vetëm. Më shonë një zile njërë, burë se nuk më lini me folë. E di se u bëhet qefi kur themë më kështu, e di atë mua betë. Thoni t'ja punojmë një ati, thoni, thoni ju. E po pritër burin dhe pritë se se kanë thonë akoma që telefononi. Po pritër pra se kanë thonë akoma. Ja, nuk të legu, shnesë. Se s'jemi bash. Hey! Telefononi drejt për drejt tek numrat që sa po thamë më përpara për të komunikuar në lidhje me pyetjet që thamë. E mos harroni pyetjet. E pyetja e parë si e kaluat vitin e ri, në fjali, në gjë interesante gjatë vitit të ri. Dhe e dyta është se të dytën e harrova këtën. Ka problem se ma kujto ky. Mirëmbrëma. Alo, mirëmbrëma. Po kushini dhe nga, të dëgjoj. Jam Aljana Mbrele. Po? Si a kalove sot, sot njerë, sot le vit në rinje, se vit një ka... Si a kalove sot e kam fjallin? Mirë. Po, një orë me thonë mirë, nese, s'ka problem. Po për vitri, si a kalove, ku e kalove vit në ri? Vit në ri e kalove në Tiran. Po? Edhe e kam kalove në mirë. Në Tiran, ku ishë në Tiran, ke daja, ke hala, ke tezja? Jo, të të kalli. Të lokali më i mirë të ishte, të lokali më i lemës. Të lokali më i mirë më Tiran? Pa. Po si e ka emri këtë lokali më i mirë, apo? S'ka rru me e pyt. Në falë që më së përve. Si e kishtë emri në lokali e kanë fjallin? Së lokali më i Tiran. Urdro, se nuk e të gjoj, se më plasë, folë, ma shumë. S'ka problem. Ate, a ke besim të këmje këtë popullor aske, se mbore me më quke hoxha mu njërë sonte? Po fol më fort. E kam popullare. Nuk e kam ide. Se ke iden fare. Ja, për të fatë kanë të sinani që në kanë shpesh.
Po, çka këngë do pasojin thuaj, çka këngë do po e thuaj shpejt e kam fjalën. Çka këngë e mahnë Ferati, albumin e vjetër që kam qenë tani për të ndihmën e vjetër. E kuptova, e kuptova. Faleminderit, gëzuar, ta kaloni sa më mirë. Natën, natën. E, po duhet t'jeti më t'gjallë, burrë dhe më t'gjallë, s'ka problem. E, kjo kënga do t'jetë refren i gjithë emisionit tonë sonte, në qo se nuk harroj dhe nesën broma e tira, tira me radhë. A mirë? A mirë ajo? Mirë dhe thoni ju. Telefonata, mirë broma. Mirë broma, Gjenci. Po, kushini dhe nga? Dafina. Unë thashe dhe nga? Nga Burrelli, Gjenci. Pa, pra, pa thuje, mërë thuje, se nuk ka policia, ha, nejse, s'ka problem. Si a kalove, ja. Si a kalove vitin e ri, të futemi direkt në temë, ku e kalove, si shkoj puna? Vitin e ri e kam kalu pranë familje, si për herë, ja kaluam shumë mirë, me erdhje dhe mota e mërtuar, edhe temë gjerë ja kemi kalu shumë. A dolet pas mesnatë tani se është bërë si tradit to vitet e fundit që dilet në lokale pas orës 12? Si si gjenci? Mor, zakonisht unë nuk dëgjoj mirë, por më duket se ju më dolet këtë shurdha sonte, nejse. Pra, pas orës 12 është bërë si tradit me dal në lokale. Jo, nuk kemi dal, o gjenci, këtu s'kemi lokale. Po pse nuk? Në Burrel ka lokale, nëse e mburren. Po nuk jam brenda Burrelun, jo. A, ti e ke shpinë 80 km për balë turizmit. E kuptova, e kuptova, e kuptova, e kuptova. Atëherë, qëfar mendimi ke për mjekët popullorë, shpytja e dytë? Ke besim të mjekët popullorë, a egzistojnë, a ja fusin rena krejta, a egziston mundësia që edhe Gjederman në herë të kata? Edhe ndoshta e egziston. Ti a ke qënë në herë konkretisht, ja? Ja. Po njërzit e tua, kanë bëvaki në herë të kënë shku të këhoxha, kur i thonë? Familja ime ka shkuar, ndërsa unë vetë personalisht ja. Po çfarë u than kur shkoi familja, çfarë i tha hoxha? Të drejtë nuk e di, se nuk bëhen kurioze për ditë të tilla gjëra, po vërtetime nuk besaj, kështu që nuk më shtyn as instinkti për ti ditë. E kuptova. E kuptova shumë drejt. U kujtoi gjithashtu ky emision transmetohet në orën 10 të darkës dhe ritransmetohet në orën 3 pasdite, në 3 gjys. Po mos dërgoni mesazhe dhe zilen 3 gjys është përsëritje. Pra ritransmetim. Nuk jam këtu unë atëherë, palegu jam nesër. Mos dërgoni zile, faras, mos merrni në tregjus. Kujtoj gjithashtu që ne ju presim çdo ditë tek dyqani jon që është sipër kafe Baranit në qytetin e Burrelit, aty ku sipër shkuan Radio Mati. Aty do keni mundësi të pronotoni sistemin DJ për dasma, fejesa, martesa, gëzime familjare, punë kalamajsh e tjera e tjera. Drekë kalamajsh e kanë fjalën. Njëkohësisht ofrojmë dhe kompjutera të rinj me garanci, si dhe të gjithë pjesët e kompjuterave. Ofrojmë dhe rregullimin e kompjuterave, formatimin, programimin, vënje antivirusi e të tjera. Ofrojmë njëkohësisht edhe përpunimin e kasetave të dasmave me kompjuter, hedhje në DVD e të tjera për t'i bërë kujtimet tuaja më të bukura, më kompakte e të tjera. Ofrojmë dhe muzikë të zgjedhur për të dëgjuar ju në familjen tuaj kudo që t'jeni, erdhni dhe i mesazh një herë. Ta lexojmë këto. O Gjenci, jam Klodi, sa për temën kam besim vetëm tek Zoti. Përshëndes Deten dhe Lejdën me këngën Llogari nuk jap të Belinës. Belina Balilia si ka. Edhe unë harrova se ku e lash, pra ju presim çdo ditë tek dyqani jon atje për të na vizituar, për ofertat që ju kemi ne për ju e të tjera e të tjera. Ë? Këtu tjetra. Pra do keni mundësi të shihni njëra këtu se tani erdhi tensioni, edhe tjetra këtu. Pra dy kamera të cilët do bëjnë të mundur që ju ta shihni edhe ta dëgjoni emisionin në faqen e Facebook-ut tonën, duke shkruar aty ku thot kërkoni radio hapësir Mati enter edhe dalim ne. Si thoni? A vazhdojmë tani?